Shik i Sani Gjem të tronditur, akuma nuk e beson se djali i saj që nuk kishte patur kur probleme shëndetësore, të humbiste jetën krejt papritur në moshën 35 vjeçare. Djali kishte shkuar në punë si zakonisht dhe ishte ndalur në Ersek për një vizit tek dentisti, pasi kishte patur dhimbje dhe entje në fytyrë nga dhëmballa. Sipas prindërve, Gentian Isa kishte pirë një ilaç në formë pluri, dhe kur u kthye në shtëpi ishte i djersitur. Me recetë nga stomatologu kishte marrë edhe disa kokra të tjera shqetësuese, të cilat i piu në banesë. Unë kur erdha nga lopët, që erdhen ora 3:30, 4 ishte ora, djali po rrinte në balkon. Ginti. E më foli djali, e më mami mbarove andrej, më tha mua, e mbarove lopën, në mbarova, i thash unë. Sa o qa qëra petu në i hodha, që i bukqeni, djali, as 5 minuta nuk dhejnë ta jashtë. Kur hyra në guzhin unë, djali ishte shtrir atje. Thirë o ginti, e fërkova nga duart, i për djali akull, i thot nga duart. As më përgjit, as më beri. Shinjët e morën me makinë të risa rukës e dorzuan në automjetin e ambulancës, që kishte njoftuar në telefon për ta dërguar në Ersek. Fillimisht policia njoftoi se djali ndroi jetë në banesë duke mos patur mundësi të arrijë me shenja jetë në spital. Megjithatë, ky element është ende i paqartë. Të lënduar dhe pa forcë as për të nxjerrë lot për dhimbje të madhe, prindërit nuk guxojnë të vënë gishtin tek ilaçet që piu djali, por presin që me kryerjen e ekspertizës mjekësore e vërteta të dalë në dritë. Të drejtën të zbardhë e drejtë e djalit.